Përshëndetje, miq të dashur të emisionit Era Vir. Gjendemi këtu prapë në aeroportin e Prishtinës, kemi ardhur tashmë në mbrëmje, është ora 7:30 gati ora 8 dhe kemi ardhur për me i prit mërgimtarët edhe kemi me ja u bë një pyetje pak më ndryshe se sa i kemi bë herave të tjera. Qysh e di mërgimtarët zakonisht kur të vinë në Kosovë, bin dhurata të ndryshme, qoftë pare, qoftë rroba apo edhe çokolada që është një prej dhuratave ma të shpeshta që munden me marrë në kejt njerëzit këto, e po dojna me i pytë mërgjimtarët se qka kanë thjelë kësaj radhe dhe qka ju kanë pru krejt njerëzve të afërm familjarve këtu në Kosovë. Hajde një me mu. Që dina mërgjimtarët zakonisht kur të vinë, vinë me dhurata plot për familjarët edhe për të afërmit e tyne. Më më tregu si çka ju ke pru familjes kësaj radhe, çka ke pru në Kosovë? Familjes? Po. Po tre familjen e kom atje, ama kom pru këtë. Çka ke pru? Paksene. Çka janë qatë paksene? Paksene kena pru. Telefon. Telefon, a kujtë ke pru telefon? Të afërme. Okej, okay. Po çokolada ke marë? E kësire jo. Se? Sa mërë kejtë mërgjimtarët pa shokolada për veni, qa u bo? Kësire jo. Se e më kohë para i mu e kom pru shokolada. A, dhe më të një. Po du me të pytë se qka... Suzan, prit mëj. Qka ju ke pru të familjes kësaj ra? Dhe se e dim që jo bini zakonisht shokolada. Gja shumë s'kemi pru. Se? Se jemi konët po vim në gjithë vetë. E po na thonë veç hajdi një vetë se s'kem nevoj për kur qa. Çka zakonisht sjellni? Çka keni sjellë? Hec se larg prej. Qysh bre çokolada? Jo, prej Amerikës shumë larg e po shkrihen në çokolada apo duhet më gjujt. Si më thonë ju prej Amerikës më shumë po vini parë në Kosovë. Apo? Pa parë nuk muj më ardh. Çka ju ke pru familjarëve këtu në Kosovë? Elsa! Hëre të daj, ciao! Jo, valla, ne, s'vina kur gjumë. Se? Vina për qefe, mo, jo me pru. Absolutisht. Qysh asë një qokolada? Jo, vëlla, jo. E qa? Baru mo tash e kohë e qokoladave, tash qokolada në Zvicër, edhe në Kosovë ka plotit njëjtat. Po sen si të Zvicërës bre qokoladat? Po është vetëm aj meraku që i thojnë qokolada për Zvicërës, se sigurisht janë qokoladat janë të njëjta. Për mendim. Ja ju ke pru najsa në... Po jam djali vetë, pra asë... Pa basi djali. Pa, exakt, jenë atë njëta. Në shta mësina shumë të macarë. Mësini Gjakovës? Jo. Jemi të Kaçaniku. Po vëse që e përmende kone ma ashpë, ma herët më në tregu që ka ju ke pru. Po, është e vërtet që kur kena për para, kene pas dëshirë gjithmonë mi e pu diqka, mirë po zakonisht, ne i pysim qëfar numrit të këpucës ki, e mo jafë qojna ka një ma i të stanim. Vërtet, së më bërë ku gju. Se? Sam, se që prindim një narë para një një muje edhe unë me... Do qëkullada, papa. Ma e për mu një qëkullad? Jo, jo. Qëkullad, po, një herë, e për qëkullad. Prit, që ja. Hajde. Hajde më diret. Por me më tregu e cila është dhurata ma e mirë që e ke pru najherë këtu në Kosovë për të afërmit e tu? PlayStation 4 për djallin e dajs. Te? Unë pru dhurata për me kompu telefone, që shto atë në gjera tjeras. Unë nga si e malë t'i bësh një kuj një dhurat për jashtë të dinë shumë. Bravo. Shumë i mirë, në shkas një gjenë shumë i mirë, am? Si vjetë kom pru valojnë qëkullata. Qëkullata? E qa? Ujve qëkullata asa në tjera se kemi edhe dashtëma. A, dhe dashtëma, a? A për me atë mu një qëkullat? Një qëkullat, valon, që të se kam bëqë. Dhe ku ta ki? Ma e masanina. Masanina, ta e mdoja. Cila është dhurata ma e mirë që e ke bu najherë kur ka në Kosovë? Që mu ma kënë bua, që ja kënë bua, ne? Që ja u ke bua dhe që ti ta kam bua? Që ja kënë bua, o ne, dhe për di valajnë. Lightcap, telefon. Telefon, o, gjësi këm pas blejtë. Dhurata ma e mirë që mu i nështa me cekë është për gjyshën se i kemi plirë qdo herë. Po të është për fatë kështë gjyshëja ma nuk është. E gjyshës po. Nuk mu i nuk kam kohë. Ishka shumë pak se i vjenë gjalli me kërë ma vonë, kështu që për momentin pak. Cka? A në qëkolladë në qëtë për së një këshive, për të më nisëkoma të jo afer asë një. Cila është dhurata ma e mirë që e ke pru në i herë Kosovë?
Po, s'ka t'nje me s'man men. S'ka t'nje, s'ka t'nje. Po, ka ora, telefon na kërë. Ka ndodhë gjithë. Ma hara dikur, ma s'luftë me njerë. Ka të qëkullada, ma shumë të që ato janë kanë qefë tja, cena s'ka nevoj i kanë gjitha. Ke pru ma hara ta? Sor, ja. Jo ma vetë kresur. Ti dhurata ma e mishë kjo? Me fmit. Po. Ma hara t'ju ke pru për besoj sene e tjera. Qëka ju ke pru me na përmen diçka që e mon men? One për vejti për s'kun pas nevoj se i kanë. Qa ka nevoj një në qëkullada që si sene që kanë qa mi kërku tonat edhe diçka tjetër. Vallaj, unë gjithmoni për i pës çka po doin, ata më kanë dhënë si të vogla, po s'po kanë qenë më ngarku, kështu që jam mundu më jap plotësu dëshira. Çka për shembull, për mend ndaj sa? Po fëmia do parfima të senës, po më parasysh e për vllahun kam diçka ekstra po is. Zbulej sot çaki, zbulej. Ja, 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 është fakt ekstra, ekstra. Ja, është ndaj telefona. Goti. Kar. Jesë shumë të mgu. Ja, ja. Pas më kujtohen dashkëjt. Qa që shumë të kam bu dhurata? Ma shumë... Ma shumë shumë që të shumë unë... Rajfon. Qa rajfoni? Rëmdhec. Je 16, vëq farma të rëmdhec, 7-8-sha. Për mu dhura za me, mu dhura kuj vine ta, edhe me thmit vetë. Një pa ti, mi, një mesat ti. Qa e dhura za me, a mu dhe për mu dhe për shuqen. Fani vë s'kam bu një rap. Kom pru laptop, Apple Watch, qokoladat Zvicrës që si sene. Okej. Okay. Këna e ke pru këto dhurata? Tjollit migjës. Tjollit migjës, djemëve të migjës, dojve, ka dojt, qështu. Cila është dhurata ma e mirë që e ke pru? Pësej që janë laptopi edhe kjo Apple Watch që kanë doshtë. Edhe qokoladat e Zvicrës që është dhe vetë.